Propozim ligji për prokurorin publike që rregullon statusin e ardhshëm të prokurorisë speciale është i rëndësishëm për ardhmërinë evropiane të vendit dhe ministri i drejtësisë Renata Deskoska shpreson se do të përkrahet nga parlamenti. Nëse në takimin e ardhshëm të liderëve ka kërkesa për ndryshimet thelbësore të ligjit, atëherë nuk do të ketë hapësirë për negociata, thot ajo. Ako se uslovuva donesuvanjeto na zakonot so takvi kriteriumi, znači so takvi izmeni. Nëse kushtzohet miratimi ligjit me kritere të këtilla, me ndryshime të këtilla, më mirë është të mos e miratojmë, për shkak se për ne kushti për Bashkimin Evropian është që të respektohet sundimi i të drejtës, e jo të miratojmë çfarë do lloj ligji. Nëse ka kërkesa që prekin kriteret thelbësore të BE-s, mendoj se nuk do të ketë hapësirë për negociata. Nëse ligji për PSP-n nuk miratohet në formën që pozitivisht të vlerësohet nga Brukseli, atëherë vendet skeptike ndaj procesit të zgjerimit të Bashkimit Evropian do të kenë argumente që ta bllokojnë fillimin e negociatave për anëtarësimin e Maqedonisë së Veriut. Për këtë proces, me rëndësi është që të miratohet edhe ligji për parandalimin e diskriminimit, por edhe reforma tjera, thot ministri i jashtëm Nikola Dimitrov. Mnogo e vazhdo të pokazhemi dhe kovdhe ima vistinska politiqka volja. Shumë është me rëndësi të tregojmë se kemi vullnet të vërtet politikë dhe vendosmëri të bëhemi demokraci evropiane. Për këtë shkak, këto hapa reformuese, kjo me Komisionin Antikorupcion, është një plus i madh. Tani, nëse do qëtë në qeshor, do të shohim, e jona është të kryem atmosferë pozitive. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev ka deklaruar se është konfirmuar takimi i liderëve me kreun e opozitës Ristian Mickovski, takim ky që do të mbahet të dielën. Në këtë takim, siç paralajmërohet, do të bisedohet për tre çështje kryesore: zgjedhjet presidenciale, ligjet reformuese dhe prokuroria speciale publike.